الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: من اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit mëshiruesit, falenderojmë Allahun xhallahu xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahun xhallahu xhelaluhu i lutemi duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë të na dhurosh xhenetin. Sa të jemi gjallë, o Allah, na e mundëso që të punojmë dhe të veprojmë dhe të cilemi, ashtu se që ka hije banorve të gjenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i gjehenemit. Sa të jemi gjallë, Zot, na e mundëso që të ruajmi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për ne për të dënuar në zjarrin e gjehenemit, prej fjalëve, prej veprave, apo prej sjelljeve. I lutëm Zotit xhallahu xhelaluhu të na forcojë imanin dhe besimin. I lutëm Zotit xhallahu xhelaluhu të na rregullojë dhe përmirësojë punën e botës tjetër, sa ti do të jetë kthimi. I lutëm Zotin xhallahu xhelaluhu të na rregulloj punën të kësaj dyneje, se ne këtu po jetojmë. Allahut i lutëm që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahut i lutëm që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që na ndërpriten bashkë me vdekjen gjunahet dhe mëkatet. I lutëm Zotit xhallahu xhelaluhu që të jemi ne sonte për atyre njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të lexuar fjalën e Allahut ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Lutë Allahun të na mëshirojë. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, lutëm Zotin të na qetësojë zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket e Zotit, lutë Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Zotit. Allahu do t'i përmend aty ku është ai, lutë Zotin gjithësisë që ne të jemi për aty në njerëzve që Zoti në këto momente i përmend aty ku është ai. Amin. Sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kur çohen nga këto vende takime dhe tubime, dikush nga qielli thret dhe thotë: çohuni se Zoti ua ka falë gjunat gjitha të cilat ua ka kthyer se vape. Allahu na bëj për këtyn e njerëzve. Amin. Falenderojm Zotin xhallahu xhelaluhu për mirësitë dhe beqatitë e tij të panumërta, nuk ka dyshim se të rishë një mëxhlis të tillë dhe një takim të tillë ku përmendet Zoti, ku kujtohet ahireti, është mirësi dhe është mirësi dhe beqati e të madhit Zot xhallahu xhelaluhu. Ne normalisht si çdo gjallëse tjetër shkojmë drejt një përfundimi të caktuar. Çdo gjë që Zoti xhallahu xhelaluhu ka krijuar në këtë botë, kullu men aleha fan, çdo gjë që është në jetën në kësaj bote e ka një fund, do të shuhet një ditë. Kështu që ne do shkojmë dhe jemi duke shkuar drejt asaj dite, pavarësisht se ajo mund të jetë e afërt shumë për dikë ose do të jetë më e largët për dikë tjetër, po s'ka dyshim se atje po shkojmë gjithë. Për këtë arsye edhe njeriu duhet përgatitet. Duhet përgatitet për dy arsye. Duhet përgatitet në mënyrë që ky moment mos i vi shumë surprizë dhe i papritur, dhe duhet përgatitet sepse faktikisht jeta fillon
me momentin kur njeriu largohet nga jeta e kësaj bote. Atëherë njeriu zgjohet nga gjumi i dynjas dhe dehja e dynjas dhe e kupton se jeta e kësaj bote pasa qenë një rren, pasa qenë një mashtrim, pasa qenë një vegim dhe një mirazh, por se e vërteta është ajo që do të përballet me të njeriu në momentin që zgjohet me vdekjen dhe kupton se ku po shkon dhe çfarë ka përgatitur me duart e tij. Normalisht derisa të arrijë tek ajo ditë, njeriu do të përballet me sfida dhe me sprova dhe nuk mjafton thjesht njohuria e njeriu dhe dija e tij se ka një ditë të tillë dhe ka një takim të tillë për të shpëtuar dhe për të dalë me sukses. Si puna e nxënësit, i cili e din datën e provimeve, është i sigurt se provimet janë me kaq qershor për shembull, ose janë me kaq korrik ose me kaq gusht. Dija e tij se kur do të jetë data e provimit nuk i bën efekt. Po nuk mësoj, po nuk studioj, po nuk u përgatit. Dhe dija e njeriu se një ditë do të largohemi nga kjo botë, pa dyshim, pavarësisht se nuk ka një datë fikse, po kjo dije dhe thjesht kjo dije dhe se çfarë do të ndodhi me njeriu më pas, thjesht ta di njeriu do të ketë një informacion përgjithshëm, kjo nuk mjafton që njeriu të dalë me sukses. Po duhet që njeriu të përgatitet. Duhet që njeriu këtë rrugë që Zoti Xhelaluhu e ka vendosur për njeriu të qëndrojë besnik. E që të qëndrojë kësaj rrugë besnik nuk është gjë e lehtë. Sepse jenë dynja. Dynjaja ka një emër tjetër, që është bota e sprovës, ose jeta e sprovës. Ti do të thotë jenë provë. Përderisa jenë provë, fjala provë nuk kupton lloj-lloj situate, lloj-lloj rasti, lloj-lloj sfide me cilën do të përballohet, me cilën do të përballet njeriu në jetën e kësaj bote. Kështu që qëllimi është i qartë, po dhe rruga është e qartë. Atëherë na mbetet që të kemi forcë dhe fuqi për të kaluar këtë rrugë me sukses derisa të arrijmë qëllimin. Ndërkohë që dynjaja na ka zonë shteg, ndërkohë që epshet dhe qefet na kanë zonë shteg, ndërkohë që shejtani i mallkuar e ka zonë shteg, ndërkohë që mjedisi dhe ambienti dhe shoqënia na kanë zonë shteg, ndërkohë që familjet na kanë zonë shteg, ndërkohë që gratë dhe bashkëshortet, fëmijët na kanë zonë shteg, do të thotë se nuk është as rrugë e qetë kjo punë. Për këtë arsye dhe ka nevojë njeriu që vazhdimisht furnizohet, vazhdimisht kujtohet, vazhdimisht të rinë ato vende ku përmendet Zoti Xhelel Xhelaluhu që të shërbejnë këto takime dhe këto tubime si një forcë dhe fuqi për të për të vazhduar me sukses rrugën e vështirë të ahiretit, rrugën për të Allahu Xhelel Xhelaluhu. Për këtë arsye dhe ky serial mësimesh titullohet Rrugtimi për tek Zoti, ose mund ta quash rrugtimi për në botën tjetër, ose të kalosh nga jeta e kësaj bote në botën tjetër. O të zëvuet, u thotë Zoti, furnizohuni. Nuk ka logjik për njëri cili niset për një udhtim të largët, niset pa furnizim. Nuk ka udhtim më të gjatë sesa udhtimi i njerëzit për naheret. Për këtë arsye dhe ka nevojë për përgatitje dhe ka nevojë për furnizim. Dhe ne jemi pikërisht në këto mësime, në mënyrë që të furnizohemi dhe të përgatitemi në këto përshkallëzime të jetës sonë, të cilat po na çojnë drejt takimit me Allahun Xhelel Xhelaluhu. Dhe ne të mërkurën e kaluar nisëm një temë interesante që ka të bëjë me edukatën e njerëzit me Zotin e tij. Dhe jemi ndalur pikërisht në disa momente se si pejgamberët e Allahut Xhelel Xhelaluhu e trajtojnë Zotin e tyre me shumë edukat, me normat më të larta të edukatës. Si që ishte rasti i Isait alayhi salatu wasalam, me të cilin ne e mbyllëm dhe mësimin e kaluar, kur përmendëm momentin kur ai do të përgjigjet Zotit ditën e gjykimit, kur Allahu xhalla xhala do të thotë: "Ya Isa ibn Maryam, anta qulta lin-nasi takhuduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik." Ma kultu lahum illa ma emerteni bihi, eni abudullaha rabbi wa rabbekum, wa kunta illa ma emerteni bihi, eni abudullaha rabbi wa rabbekum, falemma tawaffajteni kunta anta arraqiba alehim, wa anta ala kulli shahidin, tuadhibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum
fe inneke ente el azizul hakim. Dhe ne mundarem, do më thonë, në mënyrës si Isai a.s. do t'i përgjigjet Zotit Xhelel Xhelaluhu me normat më të larta të edukatës. Dhe ishte kjo tematika me cilën ne e mbyllëm dhe mësimin e kaluar. Një moment tjetër shumë interesant, po që e prekëm pak gjatë mësimit kaluar, ishte mënyra se si Ibrahimi foli për Zotin e tij. Po i fliste popullit të tij për Allahun Xhelel Xhelaluhu dhe tha: "Alladhi khalaqani fa huwa yahdin, wa idha maridtu fa huwa yashfin." Allahu është ai i cili më krijoi dhe më udhëzoi dhe më orientoi për ta jetuar jetën ashtu siç duhet, dhe më udhëzoi në Islam dhe në fe. Ai më krijoi dhe më udhëzoi, e kur sëmurem unë, Allahu më shëron. Po të kishte thonë Ibrahim a.s. E kur më sëmur mua Allahu, Allahu më shëron. Ishte në rregull apo jo? Në rregull ishte. Sëmundjen kush e hedh? Allahu. E mira dhe e keqja prej kujt vjen? Prej Zotit. Fatkeqësia prej kujt vjen? Prej Allahut. Pra po të kishte thonë Ibrahim a.s. E kur Zoti më sëmur, po është ai Zot që më shëron, do ishte në rregull apo jo? Ishte në rregull. Si thotë? Ishte në rregull. Mirë, po Ibrahim a.s. çfarë tha? Fa idha maridtu fa huwa yashfin. E kur të sëmurem unë, Allahu më shëron. Pra ja dedikoj sëmundjen dhe të keqen vetes ti. Dhe nuk tha kur të më sëmur Zoti. Pavarësisht se ata kishte thonë kështu ishte në rregull, sepse Zoti është ai që hedh sëmundjen dhe Zoti është ai i cili e largon sëmundjen. Po kanë thënë dietarët si Ibn al-Qayyim, thotë prej edukatës së tij me Zotin Xhelel Xhelaluhu. Nuk tha kur të më sëmuri Zoti, ai më shëron, po tha kur sëmurem unë, Allahu më shëron. Do të thonë nëse unë sëmurem, faktikisht problemi ka ardhur prej meje. Sepse faktikisht nuk ndodh asgjë prej fatkeqësive në këtë botë, vetëm se prej shkakta asaj që njerëzit veprojnë. Po mund të jetë kjo edhe për pejgamberët, pse edhe pejgamberët po i ndoshkon Zoti, prapë edhe pejgamberët si njerëzit e tjerë e shohin veten e tyre me syun më shumë kritik se njerëzit e tjerë. Një rast tjetër që na ka përmend Allahu Xhelel Xhelaluhu në Kur'an është rasti i një pejgamberi tjetër që është në mendimin më të drejtë të dietarëve se është pejgamber, sepse ka disa mendime, po mendimi më i saktë është se ka qenë prej pejgamberëve, Khidri alayhis salam. Khidri me Musain alayhis salam. Janë dy momente shumë interesante. Momenti i parë kur Khidri prishi një pjesë taninjës, nuk e prishi që të fundose taninja, po thjesht i gjujti në 2-3 vene me spat, sa për t'i prish bukurin. Qëfar tha? Fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Desha që ta prish, sepse mbas tyre ishte një mbret, pra ose një pirat, i cili merte çdo anije të re dhe të bukur. Desha ta prishun. Faktikisht kjo ishte dëshira e Khidrit apo ishte dëshira dhe vullneti i Zotit? Vullneti i Zotit. Po mirë, pse ky thot desha ta prishun? Edukat me Zotin. Zoti nuk prish. Ti në pamjet jashtë në shef sikur u prish anije në i cep atje, po faktikisht është prish apo është rregullu situata me këtë të prishme? Është rregullu. Pa edukat me Zotin, ai nuk tha, e Zotit deshi që të prishet anija në mënyrë që të shpëtoj njerëzit. Edukat me Zotin. Kjo është gjuha e kujt, gjuha e pejgamberëve të Zotit. Më pas, ndodhe një ngjarje tjetër. Dy jetimët. Çfarë tha? Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa kana abuhuma saliha. Rasti dy jetimëve. Khidri, të ka i katune, a qyteti, qëfar ishte, ishte një muri shemë. Qëfar bonin? Si kështu? E ka ndërtuar, por, jo kështu? E ka ndërtuar murin edhe herë nga fillimi. Kër e pyeti Musa alayhis salam,
Këta në lënë pa bukë, tha. Ti undërton dhe murin. Qërë tha? Wa amel gjidaru fe kane lugula me ini jeti i meni fil medinati, wa kane tahte hu kënzun lëhuma, fa arade rabbu ka i jebluga e shuddehuma, wa jes të khrija kënzahuma rahmeten me rabbi. Qërë tha? Nërsa në lidhje me murin që ti u qëdita o Musa, alai salatu salam, tha muri ishte pronë e dy fëmijëve jetim të vegjel, poshtë murit ishte një thesar, e Zotit deshti që këto dy fëmijë të rriten dhe të bëhen burra. Nuk tha desha unë, menova unë, ja dedikoj të mirën kujt, Allahun xhelal xhelaluhu. Ja dedikoj të mirën, Allahun xhelal xhelaluhu. Të keqen, kania tha unë, desha ta prish që të shpëtojnë. Kurse ke fëmijët që të rriten të bëhen burra, tha deshi Zotit. Vullneti i Zotit është që këto të rriten të bëhen burra, e kur të bëhen burra do të prishet prapë muri, kur të morin ta bëjnë edhe njëherë nga themelët do të nxjerrin thesarin, sepse Zoti i Madh po i shpërblen këto fëmijë, sepse baba i tyre ka qenë burr i mirë, njëri i përkushtuar ndaj Zotit xhelal xhelalu. Allahu na ka përmend një rast tjetër besimtarë xhin në Kur'an. Në surën El Xhin është një kapitull në Kur'an që quhet Xhindët. Zoti flet për disa krijesa që ne nuk e kemi parë, por Zoti na ka lajmëruar që janë këto krijesa. Çfarë ka ndodhur në momentin e parë që i erdhi shpallja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Çfarë ka ndodhur në botën e qiellit? Bota e qiellit është bllokuar. Kan pas mundësinë Xhindët të ngjiten deri në qiell për të ngjuar haberet e qiellit, çfarë do të ndodhë në të ardhmen, në ku dëgjojnë etj. Dhe në bazë të kësaj vishin tokë dhe sillshin lajmet tek njerëzit që merreshin me këto punë. Deri në momentin kur erdhi për herë të parë shpallja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në momentin që erdhi për herë shpallja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, u bllokuan dyert e qiellit dhe kush tentonte për xhinëve që dëgjonte ndonjë haber nga qielli goditej me meteor. Goditej me meteor. Tani xhinët po habiteshin. Thoshin do të ketë ndodhur diçka në tokë, në ndonjë pjesë të tokës që është kjo situatë e çuditshme. Që ne deri sot ishim pa viza, ndërsa tani është bllokuar. Çfarë than? Tregon Zoti xhelal xhelalu se si flitshin xhinët mbasi e kuptuan se ku qëndron sekreti. Ku ishte sekreti? Kishte ardhur një profet që quhej Muhammed sallallahu alajhi wasallam, dhe prej shenjave të këtij profeti është se bllokohen lajmet nga qielli. S'mund të zbresin me lajme poshtë, përveç disa lajmeve tek e tuk për të qenë sprovë për njerëzimin dhe për magjistarët apo për fallxhorët që merren me këto punë. Po jo lajme të hapura, shpesh shenjave të profetit fundit. Prej profecive të profetit fundit, është se profet, me ardhin e profetit fundit mbyllen dhe haberet lajmet nga qielli. Qëfar than gjindë masi u bon besimtar? Kër ndodhi kjo pun, thot Zotë Gjellegjellalu, u inna lane diri, e shërrun uri dhe bimen fil ardi, em ara dhe bihim rabbuhum rashada. E ne nuk e dishim, se kjo punë mbyllja e qiellit dhe lajmeve nga qielli u bë se do të ndodhte ndonjë e keqe njerëzve apo Zoti ju deshti të mirën njerëzve. Të keqen nuk e dedikoi tek Zoti. Nuk e dedikuan tek Zoti. Nuk thanë, ne nuk e dishim se Zoti do të më ndëshkuan mbar njerëzimin me këtë që ndodhi apo donte t'ju sillte aty në Zotin ndonjë të mirë. Çfarë thanë? E ne nuk e kuptonim dot se do të ndodhte ndonjë e keqe njerëzve, e keqja për kujt vjen? Nëse vjen për Zotin, pa ato nuk e thanë. Edukat me Zotin xhelal xhelalu, apo Zoti do t'u jepte ndonjë të mirë njerëzve, përmenën Zotin xhelal xhelalu tek emra. Një rast tjetër interesant është rasti i Musait alayhi salatu wasalam. Musa alayhi salatu wasalam kur shkoi në Medjen, mbasi mbaroi punë me ato vajzat që kishin nevojë për të ju dhonë me pi deleve, ulë në një hije peme
dhe tha, kale Rabbi, inni lima enzelte i leje min khajrin fakir. Tha o Zot, unë jam i varfër dhe nevojtar për çdo të mirë, sa do e vogël që tjetë që më vjen prej teje. Thonë djetarët e islamit, prej edukatës se Musa e Tereza se me Zotin e ti, nuk është se i tha o Zot jam keqë, pa më dhe më barku për bukë. Mjep me hongër o Zot. Nuk tha kështu. Qfar tha? O Zot, qfar do të mirë që të më vi prej teje, unë jam i knashur. Edhe Allahu Gjellalu ja plotsoj me më mirë se sa qarë me ndonë të Musaj, a.s. Një rast tjetër, rast i Ademit me Havan, kur unë zorën nga gjeneti. Qfar than? Rabbena, dhalemna enfusena, fe in lem të gëfir lena o të rhamna, lene kunen në më nëllë kasirin. Than, o Zotë yn, ne i kemi bo pa drejtësive të stonë, e nëse ti neve nuk në falë dhe nuk në më shiron, do t'jemi për të humbërve. Gjunahu që bërë i Ademi me Havan, ishte një gjunah që e kishtë shkrujt Zotë, apo jo? Nuk tha Ademi me Havan, o Zotë, po ti na kishtë shkrujt me e bo gjunov dhe ne mo e bo ma gjunov. Nuk u arsuetun me shkrimin dhe me kaderin. Pa vashtisht e kur debatoj me Musajn, e përdori kaderin Ademi, apo jo? E përdori. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, debatoj kush Musaj me Ademin, dhe i tha Musaj Ademit, o Adem, po ty Zotit krijoj me dorën e ti, ty Zotit futin gjenet, ty Zotit fryu shpirtin, dhe ti u bonë njëri, si u burë thë në nëzore për gjenetit gjithve? E fort, a vëja, një moment, pejgamber me njën e tjetrin, ata pse ishin pejgamber nuk do thot se dilshin nga njerëzori, a vëja, ishin njerëz, dhe një moment i thot, atë kërëj Zotin me dorën e vetë, tha po, atë fryu shpirtin, tha po, atë futin gjenet, po, po pse? S'pa të durim të tha, dole për gjenetit? Qa i tha? O Musa i tha, i tha po, aty ka i libri që ty t'ka dhënë Zotit, tha, tha po, sa vjetë për para ishte shkrujt kjo punë, që unë të t'a bëjë këtë gjinof, e si pasoj këti gjinofit dhe t'dalë për gjenetit, tha 50.000 vjetë. I tha, atërësim kërkom në gëri për diçka që ka qenë shkryt për mu. E përdori Ademi a.s. ka derin si argument, apo nuk e përdori? E përdori. Kur? Masin ndodhi. Kur? Në një moment debati. Mirë po kër ju lutë Zotit, nuk tha o Zotë, unë gjëmë, ma bona gjinofin se ti ma kështë shkryt, po? Ja. Qfar tha? Rabbena, dhalemna, nfusena, fe in lem të gëfir lena, o të nëhamna, lene kunen në n e ti, nëse nuk na falë dhe nuk na mëshiron, pa dushim që ne do t'jemi pas kësaj prej të humbërve. Rast tjetër, rast i Ejubit alayhi salatu wasalam. Ejubi po i lutet Zotit për një situatë shumë të vështirë. Thuhet që kishte 10 vjet në këtë gjendje. Thuhet që kishte 7 vjet në këtë gjendje. Thuhet që kishte 17 vjet në këtë gjendje. Pra, nuk i ndaj shtratit, i paralizuar. Dhe në një moment, kër e lutë Allahu qëfar tha, kale Rabbi inni meseni e dhurë, wa ente arhamur rahimin. Tha o Zot, jam dëmtuar tije më mëshiruesi i mëshiruesve. Nuk tha o Zot, jam keq, më dhem trupi, si shtri do të kocë, ka të sflenjë do të gjumë. O Zot, jam dëmtuar për kësaj smundje, po tije më mëshiruesi i mëshiruesve. Gjithë kjo edukat me Allahun Gjelle Gjelaluhu. Një rast tjetër, përmendim Muhammedin s.a.s. Pejgamberi Zotit s.a.s. kur na flet neve për Zotin e ti, dhe kur i lutej Zotit ti, ndër të tjera thoshte, wa sharru lejse i lejk. O Zot, e keqja nuk është tek ti. Pa ti nuk bën keqja Zotin. Si nuk bënë keqë, kësë muhet, kësë vdes për varfëris, kësë vdes në luft, epidemin, filan vend, situatët vështirën, nuk është e keqë kjo?
Kjo është e keqe në atë që lexojmë ne dhe atë që na duket neve, po faktikisht për hir të asaj që ndodh Allahu kush e di sa gjunahe fal, kush e di sa xhenete fitohen, kush e di sa shpëtojnë prej zjarrit të xhehenemit dhe kush e di sa futen në xhehenem, që s'bën sebeb për të ndihmuar njerëzit në ato situata të vështira të tjera. E keqja nuk është tek Zoti xhelle xhelanu. Një rast tjetër është përmend rasti i Jusufit alayhi salatu wasalam. Jusufi alayhi salatu wasalam përballet mas thuhet 40 vjetësh në një situatë të tillë që takon babën edhe vëllezërit e vet. Jusufi alayhi salatu wasalam si i përgjigjet vëllezërve të tij. E ka përmend Zoti xhelle xhelanu përgjigjen e Jusufit alayhi salatu wasalam. Çfarë tha? Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn. Zoti i madh është treguar shumë bamirës ndaj meje që më nxorri prej burgut. Tani pyetje. Zoti u tregua bamirës ndaj Jusufit vetëm kur e nxorri nga burgu? Apo edhe më përpara? Për shembull, nga pusi si doli, me emër të kujt dhe me lejen e kujt dhe me caktimin e kujt? Allahu. Ke mreti ose ke ministri si përfundoi, me lejen dhe me emrin dhe me përcaktimin e kujt? Të Allah. Nuk e përmeni as pusin, nuk e përmeni as rastin e shitjes. Pse? Ishin vëllezërit prezent. Atëherë përmeni vetëm rastin e burgut, se nuk deshi ti thyj zemrat e tyne. S'ka marru. Thot, wa ja'a bikum min al-badu. E Zoti juve ju solli nga vendet e largëta. Faktikisht ta erdhen vet nga vendet e largëta, apo ishte puna luft me jetën, jeta vdekje? Ishte puna jeta vdekje. Po jo. Jusufi a.s. tha, e Zoti ju solli nga largë. Pa ju ka sjell Zoti, jo se ju ishte duke vdek për bukë. Pavarësisht se realiteti ky ishte, pra edukat për këtë pejgamberi me vëllezërit e tij. Çfarë tha? Min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. E gjithë kjo ndodhi mbasi shejtani kishte futur cytje mes meje dhe vëllezërve të mi. Ja dedikoj si cytje këtë punë kujt? Shejtani. Kështu që i liroj dhe vëllezërit. Pasi me thonë, po ju thotë vëllezërve, hajë se ju mashtroj shejtani. Njerëz jenë edhe jo fundja fundit. Edukat. Është transmetuar se të parët tonë kanë bastonë. Edukata e njëjtë është dy llojesh. Edukata e dukshme dhe edukata e brëndshme e padukshme. Muslimanit i kërkohet të jetë i edukuar në edukatën e brëndshme dhe edukatën e dukshme, edukatën e jashtme. Ç'është edukata e brëndshme dhe edukata e jashtme? Edukata e brëndshme është ato gjë që janë besimet, adhurimet dhe përkushtimet e zemrës. Që do të thotë? Dashuria për Zotin, mbështetja në Zotin. Që do të thotë? Siguria në Zotin, xhelle xhelaluhu, dhe në atë që ka ardhur prej Zotit, xhelle xhelaluhu. Janë shumë punë që quhen punë zemrë dhe punë shpirti. Adhurimet e zemrës, sinqeriteti, dashuria, urrejtja, gjitha këto janë çështje zemre. Edhe këto duhen kontrolluar, edhe këto duhen vënë në vi. Dhe kemi edukatën e jashtme. Kush është edukata e jashtme? Mënyra se si njeriu sillet me Zotin e tij dhe mënyra se si njeriu sillet në raport me njerëzit. Atë kam pas thënë, edukata e njeriu është dy llojesh, edukata e brendshme, pra e padukshme, që është mes ti dhe Zotit, se lexon dot kush. Unë nuk e di vallai sa ti e don Zotin, as sa ti e beson botën tjetër, nuk e di. Është punë zemrës, vetëm ai ta lexon. Allahu xhelal xhelalu. Edukata e brendshme kjo. Thot ka dhe edukat të jashtme. Edukata e jashtme është ajo që lexohet nga të gjithë. Kush falet, kush agjiron, kush sillet mirë, kush sillet i edukuar me njerëzit e tjerë. Kam pas thonë gjithashtu, kush e lën edukatën e brendshme merr ndëshkim të padukshëm. Çdo thot ndëshkim i padukshëm? Do thot
ftofesh në iman, besim. Fillojnë dyshimet, ke probleme, nuk të bëhet me adhurim, nuk të bëhet me ufal, me falsyn, nuk bëhet, është ftof, diçka për mrena. Nuk ka energjinë e duhur që mund ta vëj trupin në lëvizje. Dhe kush lën, se kjo është më e bukura, dhe kush lën edukatën e jashtme pas zbatuar, i jep Zotin ndëshkim të jashtëm. Pra si të jetë problemi njeriu? Është problemi i brendshëm, ja jep mrena. Ti se shef dot, apo ju ka bë zemra gur. Lën edukatën e jashtme, i jep Zotin ndëshkim të jashtëm. Për këtë arsye, ka pas thënë Abdullah ibn Mubarak, rahimahullahu ta'ala, në shumë raste, problemet e zemrës vinë se është lënë mazdore edukata e zemrës. Dhe në shumë raste, edukata, ndëshkimet e jashtme që ju vinë njerëzve, është se kanë lënë mazdore edukatën e jashtme. Dhe ka pas thënë, rahimahullahu ta'ala, Abdullah ibn Mubarak, kush lën mazdore edukatën, i lehtësohet lënja e syneteve. Shif, gjojnë i lidhjën të një. Kush lën mazdore edukatën, i lehtësohet lënja e syneteve. Pra një njëri, e ka më të letë me i lonë synetet, kër është i edukuar, apo kër është i pa edukuar? Kër është i pa edukuar? A i që është i edukuar, është më afër syneteve. Sunetit dhe suneteve. Thot, a i njëri i cili, a ati të cilit i lehtësohet lënja e suneteve, i bia dhe interesimi për farzin. Pra nëse jemi për balë farzin, kush e ka më të letë me qeni i kap me farzin ashtu si shduhet? A i që është i kap me sunetet, apo vetëm a i që kapet me farzin? A që kapet me sunetet e ka më të letë më erujt farzin, sësa a që i përmbahet vetëm farzin. Shif vetën tatët i përshemu, kur vjen xhami dhe fal vetëm farzin e drekës, dhe kur vjen xhami dhe fal sunetet para farzit drekës, si je ti atë ditë që i fal farzet mas i ke fal sunetet, dhe si je ti atë ditë që i fal farzet vetëm farzet, si je? Si je më mirë në farzin e drekës, atë ditë që para farzit drekës ke fal sunetet, apo atë ditë që ke falë vetëm farzën e drekës, si e më mjë? Thot, kush lën mazdore edukatën, i lehtësohet lënja e syneteve. Kush kujt i lehtësohet lënja e syneteve, i lehtësohet dhe lënja e farzëve. Dhe kujt i lehtësohet lënja e farzëve, humbet njohurinë e Allahu Xhelel Xhelaluhu. Humbet njohurinë e Allahut. Njohjen e Zotit fillon ta humbas. Si ka mundësi o vëllezër që njëri të humbë njohjen e Zotit? Njohja e Zotit është procedurë, dikush e mendon si një procedurë logjike, që do të thotë ti e njeh se kush është Allahu dhe çado që të bësh një ti e di se kush është Zoti. Jo, ka njohje dhe njohje. Njohja e Allahut xhel xhelalu është ajo njohje e cila ty të mban gjithmonë të lidh me Allahun xhel xhelalu. Kjo është njohja e vërtetë. Dhe në momentin që njëri ju fillon dhe toleron në farze, do të thotë se edhe raportet e ti me Zotin, ndjesia e ti për Zotin, raportet e ti me kryusin fillon dhe dopsohen. Kështu që qenë ka shumë e rëndësishme ruajtja e njërijut në ato normat e edukatës të të sjelljes, në raportet e dukshme, në raportet e padukshme, në raportet e ti me Zotin dhe Krijuasin dhe në raportet e ti me njerëzit. Një moment shumë interesant që ka përmend Ibn al-Qayyimi të edukatës me Zotin është thënia Allahu Xhelel Xhelaluhu në surën Nejm: Ma zagha al-basaru wa ma tagha. Ma zagha al-basar wa ma tagha. Allahu në surën Nejm thotë: Shikimi i Muhamedit, sallallahu alaihi wasallam, ma zag, nuk devijoj,
Ua ma paga dhe nuk i te i kaloj caqet që Zoti i kishte lejuar. Pra ishte një shikim i kufizuar. Për ku flitet dhe për çfarë flitet në këtë ajet kuranor? Për çfarë flitet? Flitet kur pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam u ngjit në Miraj, pra u ngjit në Isra dhe Miraj, u ngjit për tek Zoti i gjithësisë. Thot Ibn al-Qayimi, kur komenton ajetin kuranor, natyra e njeriu thot është që sa më lart të jetë, aq më lart sheh. Si rasti thot i Musait alayhisalatu wassalam. Për njerëz që ishin më lart në këtë botë ka qenë kush? Musait alayhisalatu wassalam. Pse? Fliste direkt me Zotin. E nga që ishte shumë lart, çfarë kërkoi? Çfarë kërkoi? Me e pa. Nga që komunikon të direkt, tha o Zot, ma e mundësin të shof. Nësa pejgamberi Zotit sasrem, prej edukatës e ti me Zotin e ti, pa vërstë se shkoj shumë pranë Zotit, sa që mes ti dhe Zotit ka qenë vetëm perdja e dritës. Me gjitha të, nuk kërkoj që ta shihte e Zotin e ti. Dhe numërojnë dietarët e islamit këta jetë kuranor, si Ibn al-Qayimi, thot prej normave më të larta të edukatës e pejgamberit sa sem me Zotin, me kryuosin e ti, se valla të sprovosh me këtë sprovë, që t'jesh mes teje dhe Zotit, t'jesh një perde e drite, dhe mos t'a kërkojsh me e pa, ma diku e pyten, qëfar tha, helera i të rabbek, a ke pa Zotin, tha nurun, enna ara, ishte dritë, ku mund t'a shihi atë, dritë e madhe, perde e drite, ku mund t'a shihje Zotin Gjelle Gjelanu. Për këta arsye, thoshte njëri për djetarët islamit, kjo fe, nga aja e saj, dhe në zhenë e saj, nuk është gjithë tjetër vetëm se norma edukative. Norma edukative në raportet e njëjot me Zotin, norma edukative në raportet e njëjot me profetin, ose norma edukative në raportet e njëjot me islamin dhe fenë e ti, norma edukative në raportet e besimtarit me djetarët, normat edukative në raportet e besimtarit me vëllezërit e tij besimtar, norma edukative në raportet e besimtarit me njerëzit e tjerë që edhe pse nuk janë musliman, normat edukative të besimtarit me çdo gjë që janë. Feja gjithashtu është. Dhe Ibn al-Qayimi ndalet në dy momente shumë interesante që kanë të bëjnë me edukatën e njerëzit me Zotin e tij. Momenti i parë që ndalet Ibn al-Qayimi me detaj është momenti i namazit. Namaz, Allahu Xhelalu Xhelaluhu e ka obliguar besimtarin detyrim, çfarë duhet mbulojë besimtari namaz? Atë që quhet aurat. Apo jo? Avretin patjetër duhet më mbulu, apo jo? Ose përndryshe rrezikohet namazi. Allahu si mëson besimtarët në Kur'an? Çfarë thot? Ja ju alladhina amanu, khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. O ju besimtarë, sa heshtë të shkonin xhami me u falë, khudhu zinët e kumë, zbukurohuni, e vishuni sa më mirë dhe sa më bukur. Kanë thënë djetarët e islamit, në mënyrë që besimtarët mësohet si tjeti edukuar me Zotin e ti. Për këtë arsye, transmetohet se të parët tanë, kanë pas kostume ose robat veçanta, që i vishin vetëm kur dilshin xhami. Pse? Sepse thoshin, po shkojmë taku mbretin. Po shkojmë taku mbretin e mbretërve. E nëse ka dikush që meriton me ju zbukuru, me u vesh mirë, me u parfumos për para ti është Allahu Xhelalu Xhelaluhu. Kështu kanë qenë ata, dhe kështu ishte namazi i tyne, dhe shiku kanë arrit ata. Ndërsa ne, ku jemi, kurim xhamin. Si e trajtojmë namazin, si e trajtojmë xhamin? A në që problemi ka? I rrugët dhe punë, edhe kohën e lirë, pa edhe shkojnë xhamin. Nuk është se i kushtojmë atë rëndësinë e duhur. Për këta është ju edhe ne jemi këtu. Ku jemi? Sepse namazit ngren, ose namazit ullë. Po kjo është problemi përgjithshëm, nuk është kjo problemi i një individin mesin tonë.
Ky është problem i përgjithshëm, që më pak që i kushtohet rëndësi prej ndonjërit prej nesh është vajtja në xhami, sidomos ai që e ka bë të rregull xhamin, që shkon më fal 5 herë për shemb, nuk është se kushton ai rëndësi të madhe. Ndërkohë që ky harron se kur falet takon mbretin e mbretërve, Zotin Xhel Xhelaluhu, krijuesin e tij. Në moment tjetër që ka të bëjë prapë me namazin, që e përmend Ibn al-Qayyim, Allahu mëshiroft, thot: besimtari namazin e tij është i obliguar që shikimin e tij ta mbajë ku? Në sejdë. Janë ndaluar musliman që kur falin namaz shofin nga qielli. Apo jo? Madje ka një hadith që thot: Zoti mund të ndëshkojë njerëzit që shofin nga qielli namaz duke i verbuar si ndëshkim për ta. Thot Ibn al-Qayyim, dhe nuk është thot për edukatës, që ndrosh për para Allahun dhe të shofësh nga i. Edukata është që ti ta unë shikimin, se e për para Zotë. Ka norma, ka turp, e duke që ndru për para Zotët. Pra kjo është dalimi mes ati që e ndjen namazin, se është me të vërtet për para Zotët, dhe diku që vjen lidhët Allahu Ekber, edhe ledzon që ka për para, shef që ka për para, shef kush futët këtë gjamia, hap celularin, mëll mesajet për shemull, shef kush po e merë në telefon, të në herë kokën shurë dhe fut celularin prap mrena. Dhe mes ati që kur futët namaz, a i beson dhe ndjenë sa është për para Allahu në Xhel Xhelaluhu. Sipse faktikisht është për para Allahu, apo nuk është kështu. A nuk të për jamin sa sem, që kur ndo njëri për jush lidhet në namaz, Zoti i madh drejtohet nga robi i ti, a nuk e ka thonë këtë fjalë për jamin sa sem? Pra ty të është drejtu Zoti, e ti e ke menin këtë celulari, e ke menin këtë kopsa e katërt në dorën e majtë që është zbërthyër, edhe aty të kujtohet që duhet me e mbërthy, të kujtohet mesajë i Facebookut që le për gjysë para i kametit se duhet me e plotësu, etj. Ose i takim të rëndësishëm që kemi i fjallë. Dhe shudzon rastin namaz e shef, është zilja filanit apo jo, dhe pastaj e fut prapë. Përmendim Ibn al-Qayyim një rast tjetër shumë interesant që nuk mund ta gjesh këtë fjalë vetëm se tek Ibn al-Qayyim. Thot Allahu i ka ndaluar besimtarët që të lexojnë Kur'an në ruku dhe në sejdë. Unë për vete për herë të parë sot që e lexoj këtë fjalë tek Ibn al-Qayyim. Unë për herë të parë sot e kam lexuar. Thot dhe sekreti i kësaj qëndron në faktin se rukuja dhe sejdja ka për ulje, kanë nënshtrim. Është një lloj për ulje për njeriu, bjerë në ruku, bjerë në sejdë, për ulje. Dhe fjala e Zotit është më e lartë se sa të përzihet me për uljen. Për këtë arsye edhe Kurani ku lexohet kur njeriu është në kom, kur njeriu për ulet dhe nënshtrohet, s'lexohet më Kurani. Ka ndaluar pejgamberi sa sem që të lexohet Kurani kur njeriu është në ruku, ka ndaluar pejgamberi sa sem që të lexohet Kurani kur njeriu është në sejdë si edukat dhe edukim me fjalën e Zotit. Sepse nuk mund për ullet fjala, për ullet njëri ju, po e fjala e Zotit. Për këtë arsye dhe Kurani nuk lexohet vetëm se kur njëri ju qëndron në këmbë. Për gjërave interesante që përmendim në kajimi, për namazin është thot lidhja e durve në namaz. Lidhja e durve në namaz është sunet, dihet kjo punë. Po një sunet, sa që i ka qu disa për dietarëve të thonë që është detyrë, vajib. Pse, sepse thot pejgamberi i Zotit sa ose në ka thënë, jam urdhëruar unë dhe gjithë pejgamberët për para meje që në namaz t'i lidhim durët. Dhe fjala e pejgamberit, jam urdhëruar unë dhe pejgamberët për para meje, të regon së është sunet apo vajib. Selamu alaikum. Por thot pejgamberi, jam urdhëruar unë dhe pejgamberët për para meje, kjo të regon së është sunet apo vajib detyrë. Detyr. Pa kur thot pejgamberi sa se, jam urdhëruar unë, dhe pejgamberi për para me, do thot se urdhëni, në nënkupton, detyr. Dhe kjo i ka qu, djetarët e islami që thonë, se me i lidhë duhet namaz është vajib. Ma din sahiu në Bukhariu, të thojte, dhe urdhëroheshim për këtë punë, kohën e pejgamberi sa se, urdhëroheshim për këtë punë, që e majta tri, mi djathër. Ma dje ka transmitim, se kur pejgamberi sa se, pa i burë që kishe vut majtën, mi djathën, ja hoqi, dhe avuni të djathën mbi të majtën. Thot Ibn al-Qayyim dhe kjo është prap një formë
edukate me Zotin. Je duke nëtë për para kujtë, për para Zotin. Dhe e që rrinë për para Zotit, rrinë si rob, i robruar, dhe lidhja e durve ka atë robrim, ka edukim, edukat. Së mund të rrinë për para Zotit, për këta është ndaluar muslimani që namaz të ri kështu. Ndoshta në njënë e ka më kollaj me nëtë namaz kështu, me majtë itë për shemë, ose me nëtë me durë në gjepa, absolutisht nuk lejohet. Pse? Se e për para Zotit. E vërdesa e për para Zotit duhet të rrish me të vërtet si një rob i edukuar me Zotin Gjellaluhu. Një moment tjetër që ka të bëj me namazin, është qetësia e njeriu në namaz. Shumë interesant fakti që Ibnul Qayimi ndalet në një ajet kuranor dhe përmend disa interpretime dhe komente këtij ajeti kuranor që janë shumë të ralla. Thot Zoti Xhelaluhu në Kur'an, "Walladhina hum ala salatihim daimun." Dhe ata të cilët vazhdimisht e kryejnë namazin e tyre, daimun. Më për fjallë da imun, si pas disa komentatorve të Kuranit, pra sahabëve dhe tabinëve, fjallë da imun ka dhe një kuptim tjetër, që nuk kupton qetësinë në namaz. Dhe është logjike. Apo jo, kur ti jesh në namaz, gjithë trupit jetë në qetësi. Pse? Se para kujt po qëndron? Para Allahun Xhelal Xhelalu. A ka kuptim trish për para Zotit dhe të bësh veprime të çuditshme? Je për para Zotit. Ti për para hoxës me qenë nuk bënd disa veprime. Për shemë me qenë një me gjithë me dikëti. E fut do të dorën hum, e kru do të veshin 314 herë, e kru këtë kokën, mirë, hajtë një herë, se levizin a i gjonë të drejti. Për prapë ka krahu tjetër, prapë të kujtohet edhe i diçka këtu, prapë të kujtohet diçka tjetër këtu, pastaj hedh syt nga këmisha, shef që një kopës është trem. Edhe fillon drejtimin lalëm namaz, i zbërthet gjitha, edhe fillon drejtimin e kopësave. Ose e shef orëm shumë që i ka shku orëm mrapsh, edhe op, mere drejton orët, dhe sa ta qoj orën të aman, këne se s'ka kuptim namazit, po si e ora këte, pastaj ja këndon. Dhe takojmë njerëzit, si takojmë njerëzit mas namazit, orëm mrapsh, ka sens? Ose e ka vënë orën dorën e majtë, thotë janë ndoshta, ka thonë imam në uju, më mirë ndorën e djatë, e në eqë namazë, e që ndorën e djatë. Na problem. Ky njëri, gjithë gjë mund të ketë në këtë namazë, po vetëm se është për para Allah, ose ka qunë nërmen. Gjithë gjë i ka qunë nërmen namazë. A i mund të qoj namazë nërmen gjithë gjë, vetëm një gjë nuk i ka qunë nërmen në këtë namazë. Sa është për para Allahu Xhelal Xhelalu. Kjo është për edukatës e njëriut me Zotin e ti. Dhe namazi, kanë thënë dietarët e Islamit, është shkolla më e rëndësishme e edukimit të njëriut me Zotin e ti. Nëse ka diçka që mund ta edukoj njëriun me Zotin, si që bën namazi këtë punë, nuk e bën asë gjotë tjetër. Për këta është edhe namazi është shtylla e fesë. Për këtë arsye dhe namazi është sa herë në ditë? 5. Për këtë arsye dhe namazi ka sa namaze para, sa namaze mbrapa, ka lloj-lloj namazi, namazi i abdesit, i futjes në xhami, i duhas, i natës, namazi na gjitha këto, sepse nuk ka shkollë më të rëndësishme që mund ta mësoj njeriu, të jetë edukuar me Zotin e tij sa një namaz i mirë. Ama ai namazi është namazi rregull, namazi i mirë. Dhe ai namazi siç fal ndonjëri prej nesh namaz që Zotin na fal, e Zotin na mëshirov. Bismillah, alhamdulillah, salatu wa salam ala rasulillahi wa ba'd. Falenderojmë Allahun Xhelal Xhelalu, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Edukata e besimtarit me Zotin e tij normalisht është e gjerë, po shkurtimisht ishte ajo që ne përmendëm, dhe më së miri, edukata e njeriut me Zotin e tij kontrollohet me faljen e tij, mënyrën se si ai falet, mënyrën se si ai ndjen faljen e Zotit,
kur falet. Kemi një moment tjetër të edukatës e besimtarit që është edukata e besimtarit me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Neve na kërkohet të jemi të edukuar me Zotin, të jemi të edukuar mbas Zotit me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Çdo të thotë jesh i edukuar me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Janë disa pika që po i përmendim. Pika e parë, ti besosh në çdo gjë që ai ka lajmëruar. Edhe nëse në mendja ty ta kap dot apo se percepton, të besosh në çdo gjë që ka lajmëruar. 2. Bindje në çdo gjë që ka urdhëruar. Normalisht të gjitha këto kanë nevojë për shembuj, por ne do të përmendim si pika. 3. Të ndalohesh nga çdo gjë që ai ka ndaluar. 4. Mos ta adhurosh Zotin vetëm se në formën që ai e ka adhuruar. Kjo është shumë e rëndësishme, vëllezër. Zotin nuk mund të adhurohet përveç në atë mënyrë dhe në atë formë që ka adhuruar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Mësoje këtë rregull prej meje, se do të bëj dobi në këtë botë dhe në botën tjetër. Çdo rrugë që të çon tek Zoti është e mbyllur përveç rrugës në të cilën kanë shkelur këmbët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Çdo lloj adhurimi tek Zoti është i refuzuar nëse nuk e ka bërë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. 4. Mos t'i japësh përparësi, as mos bësh gjë pa e pyetur dhe pa marrë mendimin e tij. Po mirë, kur ka qenë gjallë, dakord. O ju që keni besuar, mos i jepni përparësi, mos bëni asgjë pa u konsultu me Muhamedin, thot Zoti në Kur'an, sallallahu alajhi wasallam. Po tani konsultohu me traditën e tij, me sunetin e tij. Pra në fe, mos bëj asnjë hap pa u siguru që kjo është fe dhe besim. Pa e ditë se e ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe pa ditë mendimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për këtë çështje. Gjykimin e tij, fjalën e tij, udhëzimin dhe orientimin e tij. 5. Mos ta kundërshtosh fjalën e tij për thënien e dikujt tjetër. Pra nëse të bëhet e qartë, ore ka hadith për këtë punë, dorëzohu përpara hadithit. Mos thuaj po jo pse nuk e ka ditë filoni dhe fisteku këtë hadith. Po kush u bën këto që po na dalin me hadithe, hadithet e shekullit 20. Ka njerëz të tillë smur. Ka njerëz të tillë smur që thon, jo se është një grup që tani na kanë dhjerca hadithe. Këto hadithe s'kan ekzistuar më përpara. Subhanallah, ky grupi nga i nxorri këto hadithet, nga xhepi majt apo nga xhepi djat. Nga xhepi xhinsave apo nga xhepi i teritalit. Apo i xhaketës. Është një grup tha që është shumë i rrezikshëm. Kanë nxjerr hadithe, këto hadithe kanë ndal tani këto shekujt e fundit la ilaha illallah. Ç'është kjo punë? Gjithmonë me si rregull prej meje, njerëzit që i përmbahen të vërtetës do të kenë akuza të tilla, gjithmonë. Jo, po këto s'kan ekzistuar, kanë nxjerr këto kohët e fundit. Kanë thonë hadithe indiane, i kanë quajtur hadithe që na kanë ardhur nga India. S'kan ekzistuar këto hadithe në botën arabe. Me vuturët mbi gjoks, me lut gishtin namaz, me hakap komet namaz, këto janë hadithe që ka prodhuar India, made in India. Pse? Sepse Imam Ebu Hanife nuk e ka ditë këtë hadith, me tregutë se ku vjen durët namaz. Imam Shafiu nuk e ka ditë këtë punë. Çon këtë punë? Ja më kanë shpif këto, këto vehabit, këto. Këto grupe ekstrem, këto që s'kan lidhje fare me fen, këto që urrejnë pejgamberin, sa urrejnë ato pejgamberin. E urejnë shumë, kanë shpik hadithe. Subhanallah, ti thu ka thonë pejgamberi, transmeton Bukhariu. Ja, mëse e kini fotu këtë hadith, la ilaha illallah. Transmeton Muslimi, jo, se e kini shpik ju këtë hadith, la, ka shpika më zonë, për gjepit. Edhe, kjo nuk është ere, thot Ibn al-Qayyimi, zotim shumë. Po debatoja thot me dikë, unë i thosh hadithin e të pojo, përse ka dit filoni, prej atyne që kanë qenë djetarë në thebe, edhe i thashta, thot Ibn al-Qayyimi, shkoj debati keshta, edhe i thashta, po mja, të bëj pytje, po. Si kur t'ishte pejgamberi gjallë në mesin tonë, edhe të bojtë një veprim, a mund t'i thoshtë ti, ose a mund bështë ti diçka tjetër, përveç të asaj që boni pejgamberi, ose përveç të asaj që ta pejgamberi, tha jo, a the e qke, unë po të them hadithin, është një sësikur me të folë pejgamberi, sas
s'ka mundësi me ta pu gjallë, me të thonë të ju, se ku vejnë durët namaz, apo se si falet namazin, apo se si bot kjo adhurim, s'ka mundësi me ta pu gjallë. A më unë kam për të tyrë me thonë hadithin. Ti nëse je tamam, përgjigju me hadith për këtë punë. E nëse nuk je tamam, thujë, zotin a falë. Pranohet pak të nga bimin. Jo nga i pa mundur për cilë argumentin, bo është në qfar në akuzues, në sulmues, me regullën e ignorantëve që thotë, kush gjuhë i pari, grusht i pari gjysma fitores. Jo mërë zotinis mund të apërtojshë të puntin në fejë. Mënyra më e mirë për mbrojtje tha sulmi, po kjo është më fenë valla. Unë them ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi, thonë jo ti je kështu. Prit në Allah. Si më akuzon me një emërtim që unë se pranoj herë? Unë s'pranoj që të më qush kështu. Kështu që ti je duke bëj haram që më qumë me këtë lloj emri e para. Dhe e dytë unë po them transmeton filani. Nëse ti ke probleme me Imam Buhariun është problemi jot më valla. Nëse ti ke probleme me Imam Muslimin është problemi jot, nuk është problemi im. Nëse ti ke probleme me Imam Ahmedin që e ka transmetuar këtë hadith është problemi jot, edhe ky nuk është problemi im. Nëse ti ke probleme me Imam Nesaiun që e ka sjell këtë hadith në Sunenin e tij, në enciklopedinë e atij të haditheve, ky nuk është problemi im, zotë, është problemi jot. S'është faji im, është faji jot. Nëse ke ndaj problem ziu me Imam Nesaiun, jo me mua. Që po them se këtë hadith e transmeton Imam Nesaiu, s'po them madje në Albania. Ardh njëri thotë Sheikh Albani që ka prodhuar hadithe ka qitë hadithe. Që o boshe kalbani, fabrika hadithesh? Njerëzit që janë ignorant, në çështet e fesë, kur nuk kanë sësit përgjigjen, përdorin disa loj epitetesh, disa loj akuzash, disa loj emërtimesh, që i kanë të gatshme. Mjafton të hapin sundukun, edhe i emërtojnë njerëzit e ehlusunetit me to. Pra edukatës me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam është mos më ngrit zonin mbi zonin e tij. Dhe kjo nuk kupton kur ai është gjallë normalisht. Kjo nuk kupton që kur thuhet fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duhet heshtesh. Nëse ti e kundërshton, do thotë se e ke ngrit zërin sikur ti ishe gjallë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra edukatës me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam është se thirrja e ti nuk duhet tjetë si thirjet e tjera. Dhe thirja e ti nuk kupton dy gjëra. Thirja e ti kur i flasim, po kjo neve nuk na i pët kërë shansë më, sepse i ka ndruar jetë, sallallasim. Thirja e ti ka dhe i kuptim tjetër. Thirja e ti kur thret për diçka, kjo nuk linjet në dëshirë, po deshe e bon, po deshe se bon. Dikush nëse thret për diçka, ti i shkon, nuk i shkon. I bindesh, nuk i bindesh. Ama kur thret për i gamenin sallallasim, duhet me ju përgjigj edhe me ju bind. Kemi dhe një moment tjetër që ka të bëjë me edukatën me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam është që mos të kesh asnjë lloj dyshimi në lajmet që ai ka sjell. Wallahi është një hadith i çuditshëm o vëllezër që thotë kështu. Gjojnë edhe ju që jeni në kom, se s'ka për të thënë kamet edhe pse rrinin në kom, ju prap pa marrë mësimin stilit të kametit. Që që ju mund të rinin kam ose mund të ullin, nësi të doni. Gjojni që se që është një hadith i që diqëm. Thot, transmeton Imam Buhariu. Thot, kur tjetë duke hangër në njoni për jush, dhe i bim miza në gjellë. I bim miza në gjellë. Thot, ta zhysi. Pastaj, thot, ta mori mizën ta hedhi jashtë, po me gjellën qatë bëjmë, thot, mund ta hajshë. Ska problem. Sepse miza thot pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi nuk e them unë këtë fjalë, thot se miza thot në një tek një krah, tek njëra flatër ka mikrobin dhe në flatrën tjetër ka antimikrobin. Dhe kur ti e zhyt, ka shku situata 0-0. Tani këtu nuk e ke urdhën, ti edhe mund të mos e hash atë. Ska problem. Ti edhe mund të mos e hash, s'ka problem. Po ideja kush është? Tani këtë fjalën e pejgamberit duhet më e besu apo jo? Duhet më e besu apo jo? Po si ka mundësi për miza? Miza me ran gjell, ha? Ka pas për njerëz që kanë thonë, "Ja." Se ka radakja. Po mirë, çfarë bëjmë me këtë hadith? Këtë hadithin e transmeton Imam Buhariu. Kan thonë hadith që bie ndesh me logjikën e shëndosh.
Po mirë, ku ta çojmë hadithin? Ka thonë, kjo është për aty në hadithet që duhen lënë sirtar. Bile mundësisht ta mçefim, mos na enjoj bota. Se po na enjoj bota, do thonë, Allah, Allah, ç'është kjo fe kështu më jau? Dhe do të vinte shkenca në shekullin 20, që të zbulonte atë që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Tani këto që thanë lejeni hadithin sirtar se na fliqet, ç'do të thonë tani? Ç'do të thonë? T'jap një rast tjetër, interesant shumë, që ti duhet dorëzohesh, pa duhet mësohesh, në këtë fe më u dorëzu, po nuk u dorëzove, si ke punët në rregull. Rast tjetër. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thotë Ebu Dherrit, na bone Allah lëshin në komo vlezëna, se pa e marru mësimin nuk të bje thire t'i kameti. Do të vi një moment që edhe ju të dërzohen, inshallah. I thot pejgamberi sa ose me budherrit, gjerën si kështë hadith shumë interesant, dhe i që ditë shumë një kohësisht. I thot e budherrit, o budherrit, thot, a e diti ku shkon djeli, apë? Dhe se di. Thot, shkon, thot, dhe bje në sesh dhe nën arsh. E kur Zoti i jep leje, lind për sëri. Hadi zbatoj këtë hadith logikisht me rotullimin e tokës dhe me lindje dhe me përëndimin e djelit. Nuk ka moment mbi sipërfaqen e tokës që mos të ketë lindje përëndim. Hë? Që do të bëjmë? Ta fusim edhe këtë në sirtar, këtë hadithin? Apo të themi, kjo është çështje gajbi. Kjo është çështje që ka të bëjë me shehtësinë. Nuk mund të interpretohet gajbi me gjëra reale. Ne duhet ta besojmë. Si ta bëjmë? I bjerë në sesh dhe Zotit. Si ta bëjmë? Derisa, do t'i japë një rast më të thjeshtë. Derisa ata që janë kom të ulen. Një rast më të thjeshtë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në momentin që njeriu në namazin e tij thotë Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Çfarë thot Allahu? Çfarë thot Allahu në këtë moment? Robi po më falënderon. Kur thot Robi Ar-Rahman Ar-Rahim, çfarë thot Allahu? Robi po më lavdron. Kur thot Robi Malik Yawmiddin, çfarë thot Allahu? Njeriu po më lartëson ose më adhuron. Kur thot njeriu jakën apo do jakën stein, çfarë thot Allahu? Kjo është besa mes meje dhe robit tim. Mas kësaj robit kërkoj çfarë doj. Dhe kur thot robi ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladhdallin, thot Allahu? Ja plotsova robit tim dëshirën. Tani unë bëj pyetje, sonte ne kur të falim namazin e Acis. Ky thot elhamdulillahi rabbil alamin. Kjo është duke thonë Rahmanin Rahim. Ai tjetri është ke yakën apo do yakën stein. Ai tjetri është duke thonë ihdina siratal mustaqim. Ai tjetri në të njëjtën kohë, në sot në këtë të njëjtën kohë kur ne jemi duke thonë elhamdulillahi rabbil alamin te Rahmanin Rahim, në botë sot ka me miliona që falen, njëri Rahmanin Rahim, tjetri Malik Yawmiddin. Tani unë të bëj pyetje shumë të thjeshtë. Është qartë pyetja? Si ka mundësi në të njëjtin moment, në të njëjtën kohë, këti thot po më falendron, këti thot po më lavdron, këti thot po më lartëson, këti thot kjo është besaj? Atëherë, çka duhet i themi në këtë rast? Themi prit se është çështje gajbi kjo punë. Apo jo? Çështje gajbi. Mund ta interpretosh? Nuk mund ta interpretosh. Atëherë, kur përballesh me çështjet e gajbit, njeriu duhet të dorëzohet ose përndryshe nuk plotësohet feja e ti, nuk është musliman, shkurt me ta thonë, më troç, më trash, nuk je musliman, pa patë problemet tila. Atër që duhet bësh? Duhet dorëzohesh për balë haditheve që kanë bënë me të fshehtën. Thotë e jam e nësasem, në momentin që mbetet, ore, pa ullë ju që jeni në komë, nuk ka përdo të tiri kameti, ullë unë i që të shpëtet dhe tjerët. Thotë e jam e nësasem, në momentin që mbetet një treta e fundit e natës, në momentin që mbetet një treta e fundit e natës, Allahu zbret në qiellin e dynjas. Pyetjen e kam për ata që janë në kom.
ja di ku e kam hallin, kujtojnë sa është ditë xhumoje, se jam mësuar që për ditë xhumoje çohen kom pa marrë hoxha. Tani, kam një pyetje për Jonusin. Jonus, pyetja është kështu. Ndërkohë që në Shqipëri është 1/3 e fundit të natës, Amerika është ditë. Apo nuk është kështu? Ha? Pa mikrofon, se të ndjojëm. Pa. Mirë. Tani, mëslimon të Amerikës besojnë se Allahu ku është gjatë ditës. Mbi arsh, si gjithë mëslimon të tjera, apo jo? Ndërkohë që ne që nga në Shqipëni, për shembull, që është 1/3 e fundit të natës, që besojnë në atë moment? Se Allahu është në qiellin e dynjas. Si ka lajmëruar pejgamberi sa sem? Nuk e dim ne si, qysh, tek, kjo është punë që i takon Zotit, është gajb. Tani, pyetja lindo ju mos kështu thot pyetja. Tani si ka mundësi në të njëjtën kohë, apo në Shqipëni i bie ora për shembull, çfarë ta them ty? Sa mund të bie ora? Ora 3. Ato që e din, ato që çohen për 1/3 në fundit natës e din. E zem se është në Shqipëni ora 4 për shembull. Në një vend tjetër të botës që është ditë, është ora çfarë ta them unë? Ë? Në Amerikë thotë vllai është ora 10. Tani un kam pyetje për Jonusin. Tani në këtë orë, Zoti është mbi arsh apo është në qiellin e dynjas? Apo është në dy vendet? Mos e fut. Mos u fut në këtë temë. Pse? Sepse ti nuk mund ta krahasosh Zotin me krijesat. Ahmedi, o do tjetë ke xhamia, o do tjetë ke shpia, o do tjetë ke makina, o do tjetë ke oborri. Ti ligjet njerëzore, ligjet e krijesave nuk mund t'i zbatosh këtë kush, të krijuesi. Atëherë si qëndron puna? Themi është gajb. A do t'uleni apo të vazhdojmë një hadith tjetër? Mirë. Pa mjaftohem me kaq insha Allahu Teala, dhe kjo është shumë e rëndësishme, domethënë për të konceptuar atë që ne themi edukata e besimtarit me profetin sallallahu alajhi wasallam. Na mbet edhe një moment tjetër, por që do të jetë për mësimin e ardhshëm, edukata e besimtarit me të tjerët përveç Allahut të dërguarit të Tij sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahu shpërblet. Selam alejkum.